Nëderon e Degës Socialiste Partisë Demokratike të Sarandës të invazite, grupi dhe mbasi një denoncimi që është bërë në komisariatin e policisë në Sarandë, grupi i Rishe me Limit ka vendosur që ta organizoi një mini këmbë tamam real për votimin mëngjesin e sotëm në kratë të listë. Është e jona dhe do të votojmë po këtu, shprehen ata. Dhe në orën 8 ka filluar normalisht votimin i antarëve demokratë për referendumin në themel të cilit është shkarkimi i Lulzim Bashës. Në këtë qendër do të votojmë sot demokratë të Sarandës, Konuspolit dhe Timiqit. Ndërkohë edhe demokratët e Delvinës do të votojnë në kinoteatër, por jo sepse u është mbyllur dera tek Eselia e Partisë Demokratike. Kanë marrë me qira një pjesë në kinoteatër dhe do të votojnë atje. Në Sarandë, sipas grupit nismetar, pretendohet se do të votojnë 500 demokratë, ndërsa në Delvin 458. Deri tani votimi vazhdon normalisht. E qartë, shpresat falenderojsh se shpresat dina pra që po ndjek votimet e referendumit në Sarandë, ndërkohë